5 familje të cilat për i vite shjetojnë në një banesë në lagjen Skënderbeg të Shkodrës e rrezikojnë të përfundojnë me skatë rrugëve. Atyre u kanë bërritur një shkresë nga përmbarimi për lirimin e godinës sepse ajo do t'i kalojë pronarit, por familjet në fjalë pretendojnë se gjykata ka vendosur pezullimin e vendimeve të përmbaruesit. Ne kena hi me një vendim numër 52 të vitit 92 me firmat e Filip Guraziu të Kolomit. Filip Guraziu ka ken kryetar I bashkisë e Kolomi ka ken shefi zyre strehimit. Edhe në kanë futë bilek, kanë ardhë e në kanë kontrolua, kena hy aty ku në kanë thonë ata me hy. E kena gjithë pa dyrë, pa dritore dhe kena mojtë këtë nërtes në në komë, se nërshë e do t'i të rënu si ajo nërtes, asë që kena t'i për te, e tjera do t'i shin shkatru, I kena më gjollë. Unë jam I pari në këta si kam hy këto, me venim të bashkisë, sepse kom kanë ishu shtarak e ishi për një kun politik. Si që kam hi, unë kanë hi gjithë këta me venim këshidit bashkjak numër 52 vitit 92. Pra, unë dëshmoj edhe I këtë, që unë nuk e marrë vesh, nuk e kuptoj ma la si ka mundësi këj grup I vogël, ka që I vogël, me silën gjirët një gjykat, një prokuri, një rrethit, një shtetit, ku një kohë ata bëpë papadem, 5 breza rresht, nuk eksiston se kanë pasë pronë në Shkodër. Këtë për marmu si ka arë të ditë, ka ushtrua një terror se ka arë me 7 vetë, ka terrorizua grafë 7 zona, do plaka, edhe u ka bo terror me datën 22 që është dita nesën me do të nxjerrim jashtë. Kjo është terror. Ata kërkojnë ndihmën e institucioneve përgjegjëse që të ndërhyjnë ndërsa ekzekutimi I vendimit pritet të bëhet të mërkurën në orën 10.